përveç se ka qenë filmi juaj i parë, çka nënkupton një farë vështirësie emocionale që mund të jetë zbutur në filmat pasardhës, kam dëgjuar që me aktoren Tatjana Leskaj, ajo që do të bëjë partnerja juaj në film, nuk e kemi parë në role të tjera. Keni pasur marrëdhënie konfliktuale. Nuk I di arsyet, por dua të di çfarë ndodh me aktorin në rastet të tilla kur nuk I ndryshon dot vendimet e regjisorit. A ju është bërë ju konkretisht I gjithë procesi dy fish I vështirë? Jo, nuk kam pasur asnjë konflikt me Tatjanën, por edhe nëse do të kishte pasur simpatitë dhe antipatitë në rastin ton, por edhe të cilit do profesion duhet të ngelen personale, nuk kam pse ndërhyjnë në shoqërim. Për më tepër që këtë nuk e lejon as regjisori. Është ai që I merr vendimet me të cilat ti ose vendos të biesh dakord, ose do tërhiqesh. Sa I takon vështirësisë sime, nuk e mohoj që kontakti I parë me kamerën ka qenë një emocion I jashtëzakonshëm, I cili me përvojën bëhet I menaxhueshëm më pas. Ana dhe fatosit e filmin në shtëpinë tonë janë në një marrëdhënie dashurie të shprehur vetëm me shikime, edhe ato jo aq të guximshme. Mungesa e mundësive për shkak të kohës për të përdorur të gjitha mënyrat që kanë nevojë të shprehëshin ndjenjat ishte barë për ju. Në ato pak shikime vjedhura azi duhet të përqendroni të gjitha fuqit interpretative. Si e gjykoni sot, ja keni dalë. Aq ishin mundësit tona atëherë. Dashuria nënkupton të një prekje në supe shumëta, që as kjo nuk ndodhi, një puthje në faqe. Për të kompensuar mungesën e skenave afektive do të shprehnim dashurinë me shikime, këtë element kishim në dorë. Ato tentativat për të përfshirë në film skena puthjesh, siç kam dëgjuar kohët e fundit, më duken tani biseda të kota. Askush nuk të linte të putheshe atëherë dhe kjo gjë ishte e qartë për të gjithë. Të flaknin skenarin dhe nuk kishe që bëje asgjë. Me që dolet vetë këtu regjisori I filmit njeriu I mirë, Kristaq Mitro, ka thënë se ka dashur të ketë një puthje mes jush dhe Eva Alikajt, pratelos dhe verës. Eva e ka refuzuar, po ju, që qëndrim keni mbajtur? Atë qëndrim që u thash edhe pak më lartë se puthje në atë kohë nuk mund të kishte. Sot njerëzit mund të dalin e të thonë që të duan, por nuk ka më vlerë. E kujtoj që erdhi më tha Eva aso kohë se ishin konfliktuar për shkak të kësaj kërkese të Mitros e se kishte ndërprerë gjirimet, por unë nuk kam qenë I pranishëm. Kur më tha arsyen e mbështeta, nuk kishte pse të bëj diçka që nuk do të shfaqej kurrë. Edhe pse skenat e puthjeve nuk ishin, ju e kolegët tuaj ishit sidoqoftë në qendër të vëmendjes. Mundet për shembull që për shkak të këtij statusi, ta kishit më të lehtë të rëmbenit puthje jashtë filmave? Këto janë fryrje që kanë ndodhur në imagjinatën e njerëzve, meqense ne ishim aktorë palë se çfarë bënim. Për shkak se filmi të jep popularitet, njerëzit të njinin e të flisnin, por nuk është se kishim lirinë ne me qenë se ishim aktor të bënim gjëra që kohat I dënonte, apo ndaj të cilave ishte e vëmendshme. Marrëdhëniet e punës ngeleshin gjithnjë profesionale pa I kapërcyer çaqet. Mundet që ky të ketë qenë vetëm rasti juaj, por sidoqoftë ju jeni lidhur me bashkëshortën tuaj në moshë fare të re. A I shkaktohen aktorit skena xhelozie nga partnerja për shkak të një roli? Unë jam lidhur me ti me shoqe pikërisht në kohën kur po xhiroi filmi im I parë, në shtëpinë tonë. Skena xhelozie jo vetëm që nuk ka pasur, por dashuria që po jetoja unë në ato kohë ndihmoi në realizimin e rolit. Dashuria e vërtet që po përjetoja më përmirsoi, më dha efekte pozitive, të cilat dashur pa dashur shpreheshin edhe nga fatosi. Ndihesha I frymëzuar dhe nuk e di si do të kishte dalë ai rol nëse gjendja ime shpirtërore nuk do të kishte qenë atill. Me batutat e filmave shqiptar luhet ende sot. Cilat kanë qenë ato më tipiket që ju përmendnin gjithnjë të njohurit ose jo? Dikur, vajzat më ngacmonin shumë me një batut të telos. I thosha verës në film me qenë se kishte shkruar emrin tim në dorë, pse, kaq I vogël jam unë, pra, aq sa të më shkruash në dorë. Ky ishte rasti që përmendnin më shpesh, por edhe sa e ke orën o shok, nuk ngelej mbrapa. Me telon ju identifikojnë të gjithë. Po ju keni personazh të preferuar. Është e vërtet që janë disa role, të cilat puthiten me ty menjëherë, sikur se ka të tjera, në të cilat përpulitesh e mundohesh gjatë për të qenë në formën e duhur. Ndoshta, personazhi I telos I takon rastit të parë.
është e domosdoshme faza përgatitore e aktorit, hulumtimi e analiza e të gjitha detajve të karakterit, ta shoh veten se sa elastik mund të jetë, përndryshe gjërat nuk funksionojnë. Aktorët tregojnë shpesh momente nga paskuintat e xhirimeve, në të cilat janë gjendur në vështirësi. Ju, a ju ka ndodhur? Situata të befasishme që të vënë në vështirësi ka pafund, sidomos atëherë kur kushtet e xhirimeve nuk ishin nga më të mirat. Me gjithë punën dhe gatishmërinë e të gjithëve, sepse e tillë ishte mënyra e punës dikur, teknikat ishin të prapambetura. Kishte edhe veprime të vogla që në film shikuesi asgjë i vëre, por që ty të kanë krijuar pengesa sepse nuk e ditur ku të përqendrohesh të lëvizja fizike apo të gjendja psikologjike. Pra, teknikat nuk mund t'i jepnin aktorit komoditetin që i nevojitej. Mund të ndodhte që për arsye krejt të kota të rrinim ditë të tëra pa xhiruar. Për të mos folur për kushtet tona pastaj që jetonim vetëm me atë dietë që merrnim dhe e gjithë kënaqësia të vinte vetëm nga mbështetja dhe vlerësimi i publikut. Si ishte roli i fundit të shfaqja lideri? Dua të them së pari se autori, Eugen Ionesco, është një nga përfaqësueset më të mirë të teatrit. Solli një rrymë të re në teatr, atë të absurdit. Logjika, si veprimtari kryesor e qenies, ka edhe alogjikën. Ky absurditet rritet e merr për masa të tjera, duke ndikuar në jetën e njeriut në mënyrë të çuditshme. Njeriu shfaq kontradiksione të panumërta, do, por nuk di çfarë do, kërkon pa e ditur se çfarë do të shprehet, por nuk di se si të gjitha këto ndjesi shpalosen nga ky autor, prej të cilit unë kam pasur fatin të luaj 4 pjesë. Nuk pretendoj ta njoh në themel veprën e tij, por kaq sa e kam njohur, mendoj që janë pjesë që i bëjnë mirë teatrit. Figura ime të lideri simbolizon një paranojë të atyre që qëndrojnë në krye të turmave dhe pretendojnë se mund të sillen me to si të duan, edhe duke i shkelur. Më pëlqen që ka një kontrast në këtë pjesë sepse këta njerëz harrojnë që siç janë të frikshëm për disa, kanë frikë vetë nga disa të tjerë, pra figura ka thyerje. Sindroma e turmës mund të shpjegohet me sëmundjen e ujkut. Në përmale, ujku, pasi shyn 4-5 dhen, e merr njërën në qafë dhe ikën në pyll. Mirë po a i ka lënë të tillë energji në turmë që i bën të gjitha delet që mendojnë se kanë shpëtuar, ta ndjekin nga pas. Thuhet se kjo ekziston edhe te njeriu dhe unë uroj që njerëzit të shpëtojnë prej saj.